Chiudetal e chiudetal të balicit. Ja dolem të investojmë në fshatin e Korçës dhe Shqipëris. Mbi 1.6 miliard dolar. Projekti dytë i madh për Balicin dhe Korçën është autostrada qafë Plok-Qukës, e cila do të përfundoj në fund të vitit 2010. Edhe këto ditë që kanë mbetur, merrni të gjithë letër njoftimet e reja. Në ato letër njoftime, që të gjithë ne parazojmë veten me qytetarin e vendit më të zhvilluar evropian. Me 28 qershor, votoni 10-ën. 10-ta është më e mira. 10-ta jeni ju. 10-ta është vërteta. 10-ta është Partia Demokratike. 10-ta është Shqipëria Europiane. Rrëft Maliqi, rrëft Shqipëria. Shqipëria po ndryshon, është një rrugë që na bashkon, është një ëndër që na fton, është peranda që premton, është një kom që sot beson, është një rrugë që na bashkon.